Universiteti punëtor dhe Kërstemis Sirkof në Kërçof me rastin e ditës botërore të autizmit organizoi punëtorin multikulturore gjithë përfshirëse fëmi shumë gjyrësh. Punëtoria multikulturore gjithë përfshirëse fëmi shumë gjyrës e cila përfshin fëmijet me autizm së bashku me arsimtarët dhe prindrit e tyre organizohet për të 14 vit me ratë nga Universiteti punëtor dhe Kërstemis Sirkof në Kërçof dhe drejtohet nga ekspertë të fushës. Udhëhecia e këtij projekti drejtoresha Universitetit të punëtorëve në Kërçof Aneta Gjorgjioska, ta se me rastin e ditës botërore të autizmit këtë projekt e realizojnë për të 14 vit me radhë dhe deri më tani këto punëtori janë të suksesshme, pasi janë gjithë përfshirëse me fëmijët, prindrit dhe njerëzit përkatës të kësaj fushë. Ajo më tej tha se këto punëtori kanë ardhur si rezultat e kërkesave të prindrave të fëmijëve me nevoja të veçanta. Mysafir të kësaj punëtorie ishin edhe nxënësit e shkollës fillore Sande Shterioski së bashku me defektologen Daniela Stefanovska, e cila tha se përveç procesit edukativo mësimor, edhe këto punëtori janë me rëndësi të veçantë për fëmijët me autizëm për t'i përmbushur nevojat dhe kërkesat e tyre. Projekti punëtoria multikulturore gjithë përfshirëse fëmijë shumë gjyrës mbështetet nga Ministria e Kulturës si projekt me rëndësi nacionale.